Janë disa çështje në jetën tonë të cilat nuk presin e për cilat duhet me nxitu, me vrapu e me shpejtu hapin. Nuk kalohet tonë jetë ato në një vend numëro. Edhe të thanë, të shpavin për isnalti, gjanët apo banë e zotë anër. Kene nevoj mi shku në takim të gjanëve me hy ma thallë, sepse sa ma tepër që ti takojmë edhe ti vrejmë ato situata në jetën tonës, më shumë kena me i kuptu. Me vrapu për me hapë horizontin. Kështu vepron gjoni. Del për mjudhjes e vetë, dhe sa hirë del për mjudhjes e vetë, ashtë i afmi i dalu gjanët. Shef pëlhurën në vorin bosh, edhe nuk i duket ma bosh, aty është një prani. Ato pëlhura kishin mështjau trupin e Krishtit, aj trup. Ishte trup dhurus, trup dashnijet. Në një trup në grahnorin e Krishtit kishte mështet kryt, e kishte një të rahnat e zemrës. Ashtë dashnija jo që ne ban me njof gjanët, edhe kur ato janë të mshehuna, e na duken shpeshjer bosh.